Shqiptar gjithë vëmendje tek finalja e kupës. Egnalia kërkon që të përsërisë edhe një herë suksesin e një viti më parë kur ngriti lart për herë të parë trofeun e kupës së Shqipërisë. Ndeshja që do të luhet këtë të martë në Arenën Kombëtare në kryeqytet pritet të durojë spektakël jo vetëm në fushë, por edhe në tribuna. Ekipi i Edlir Tetovës, edhe pse konsiderohet favorit në letër, i ka dhënë vlerësimin maksimal Kuksit, ndërsa ka kërkuar edhe ndihmën e ultrasve të zjarrit që klubi i Rogozhinës ka. Sipas zyrtarëve të Egnatias, plot 17 autobus janë prenotuar nga klubi për tifozët, të cilët do të pushtojnë kryeqytetin të martën. Egnatia po përjeton periudhën më të artë të sportit, Rogozhinasit janë të etur për të fituar gjithçka. Finalja e kupës do të luhet këtë të martë në orën 19 në Arenën Kombëtare këtu në kryeqytet.